Përshëndetje, po ju prezentojmë një nga punimet tona. Kjo është një vilë e sapo përfunduar. Dhe po bëjmë një prezentim të punës. Si shikoni këtu, veshja e jashtme, nëse e dëgjoni, kjo është me polisterol teç. Pra është për mbrojtje të zhurmave dhe të nxehtësisë. Spreth i lartë, si që shikoni, është i dalë mbi 80 pond që për efekt të shiut. Kur të jetë e dera, nuk e nevoj që të lagesh. Dhe po hymë brënda, jemi akoma në fazat përfundimtare. Shkala është pjesa e fundit që po bëhet. Si që shikoni, kjo është shkala. Ishte projektuar të bëhej këtu. Po e ndryshuam, sepse këtu del më bukur dhe më komode. Vazhdojmë me prezantimin, po ngjitemi në katin e dytë, për të parë punimet dhe cilësinë. Atëre, po shpjegojmë pak pjesën e shtresës të poshtme. Atëre, që të kuptoni procesin, ky është trau, mbi traun vendoset drasa e tavanit dhe mbi drasën e tavanit vendoset membrana. Dhe këtu po shpjegojmë mbi membranën vendoset krijohet një hapësirë domethënë për të kaluar sistemet elektrike, hidraulike, kondicionimin. Pra ja këtu janë sistemet e kondicionimit dhe elektriket. Vendoset leshi i xhamit dhe pastaj vendoset shtresa OSB. Kjo është pjesa e tualetit, si që shikoni, plakat janë të kombinuara, do më thënë, në formën e drurit. Këtu po shpjegojmë njërën nga dhomat dhe po shpjegojmë pak pjesën e qatis, dhe na i shpjegon mjeshtri më mirë. Atëherë, pjesa qatis është binori, drasa e tavanit, membrana, 5 cm polistirol i presum shumë i furt, si pra di janë 10 cm ajrim, masën e jashtë tjegla. Dhe më thonë, këtë që është një qati e ventilume. Jemi këtu të pjesa e salonit, dhe më shumë për të treguar pak pjesën e strukturës, sepse këto dy trarët e trashë që shikoni ju këtu, janë sistemi mbajtës i të gjithë qatisë. Si që shikoni për masat e këtyre të me thënë janë gogjatë mdhaja dhe janë 28 me 20. Sepse kjo mban gjithë peshen e qatis. Atëhere, e gjithë struktura është ngritur mbi qatin egzistuse, pra është peshur qatia egzistuse dhe ngritur mbi trarë dhe është ndërtuar në këtë lloj forme, do me thënë, pjesa këtu që e shikoni, kjo është gips dhe lidhet me pjesën e murit. Për ta kuptuar, kjo është njëra kolon qëndrore dhe kolona tjetër është kjo këtu, të cilat lejojnë që brënda mund të mbëhen prerjet si të dëshiroj personi. Në rastin konkret, po shpjegoj pak dhe prerjet, këto janë ndarjet pra me gips. Pra prerjet janë bërë me dopjo gips dhe në mest është lesh guri, pra është ky që shikoni këtu. Për efekt të nxehtësisë dhe të depërtimit të zhurmave. Pra tetrashësia që është e prerjeve është siç tham është dopjo gips dhe në mest është 5 cm me lesh guri. Ndërsa për pjesën e jashtme po kemi bërë një ilustrim këtu, që ta kuptoni më mirë. Në pjesën e jashtme është 8 cm polisterol. Pastaj është cimentato, që është kjo pjesa këtu. Dhe pastaj është dopjo leshguri, thjesht për ta kuptoni, pra kjo vendoset bashkë. Dhe pastaj është dopjo gips. Për të porositur shtëpinë tuaj të ëndrave, klikoni në linkun e mposhtëm ose na gjeni tek profili në Google.